Ministria e Punëve të Brendshme ka publikuar detaje për sulmin armatosur që mbrëmë ka ndodhur në lagjen Butel të Shkupit, ku një person e humbi jetën, kurse një tjetër ka marrë lëndime të rënda trupore. Siç njoftohet, personi vrarë mbrëmë në lagjen Butel të Shkupit është 43 vjeçari Kameri Drizi, kurse ka qenë shoqëruar nga nipi i tij 24 vjeçar nga Haraçina e Shkupit. Motivet e vrasjes në natën e festës së Fitër Bajramit ende nuk dihen. Jo zyrtarisht sulmuesit që kanë lëvizur me një automjet Jeep, ngjyrë të zezë, ndaj tyre kanë shtënë me 90 plumba, kurse policia ka gjetur dy karikator të Kalashnikovit dhe 10 gëzhoja, të cilat janë marrë për ekspertizë. Ndryshe Kameri Drizi, cili ka qenë i njohur për organet e rendit, për opinionin e gjerë u bëj njohur në vitin 2019, kur disa persona të maskuar gjuajtën 10 plumba ndaj tij në hotelin Alexander Palace në Shkup.